マジで。Atëherë për para se të filloj me këmë, do tham një ashtë, sonte kena datimin e Junidit, i rojmë në 100 vjetë të tjera. E nuk oja, që fërë të tjera. Ale do të tëmë një kam bashkë në Junidit, Lulli Bore, do të tëmë. Pa e në por mas filloj e se kam një bet, të Zoti Bujar Zyrali, me shumë njerëz në jetë jam përpjekur dhe gjithmonë unë optimist. Kjo është generali i ushtrisë vdekur, por që vonë u bë artist. E po të me shmen, në që do të kishëm tili generalin pak si shumë jetë për nëmë Tapotin Ismaili. Lëmgoja të ardjani, bafë mirë, mesja dhe rakia, që ose unë jëmë generali, ju jeni ushtria. Por... Se jam i ri, se jam i vjetër, e këtë fjalë kam me jehon, për ty kam dhe i mendim tjetër, je ardit Gjebreja i Shkodrës tonë. I lutëm, gini i lutëm. I qes betat, unë pa letër, edhe i qes i bon betat reja, e kam lon për herën tjetër, me jo vit pak të ardit Gjebreja. Gjithë kështë flepësën për shijet, unë t'i kurja marë për qiklisëm. A ka mundësi një ushtar me liru për shijet, se kena me rëmatizëm? Dhe shi fjallë nga thonë për du. E këtë fjallë du me mani. Shumë ofisera agimin e kënë kërku. Por e kanë kërgua doktorën psikiatri. E eme për të qarë dhe gjokë të gjitë mikë, se kam ti se ashtë ka që marë që e pas i kërgua psikiatrik. Po e gjenjë fjallën më të hollën, e këtë fjallë thamë me jehun, thuj të shandush për agim hollën, po ashtë maj malin Shkodrën tonë. Edhe në rekshë po të me shku të falla këti prej mecë. Ashtë njësh për me këdu, po e bënd mutin mecë. O sulmoti për se marë, e këtë fjallë du me mani, a gimolla është kam darë, se man vetin bëjtë ashtë gjithë. Një që thoti këtë përtori, falla këtë për nësë rogut, ka ka bu për 5 sinore, si që ka përmend babin t'i shokut. Që gjithë zotit që më dhe fjallën, që është gati mi dhe në vrapit, kjo atimi thonë dhe po hangur njëllën, duke se hangur edhe kytin e krapit. Agimolla ka bo histori, edhe kongësja ka lujtë fejnë. Ta shë bo me kënu gjami, se për skenë, më falë, për pozicionin që ja bo, nuk është ma për me dojnë skenë. Ma bachaliku të e në përmëtim, ka këtu gjithkun me hane, thoni që të dëni për Zotin Akim, sa generali i hajmë në shkëdane. Beta jeme, është po hile edhe ty po të zamat, a thukë dhe njërë që në i zëtë kile për mu pasit po të gërtë. Pashkojnë punë për më grulli, me qitë beta t'i ke rallën. Babet pas dy kushi t'i të runë tonë më hallën.
Fjala jote. Ti si djalë je për pik piks, për humor, ti nuk nën hovin. Ken edhe një shokën se të bashkume të Amerikës, ken edhe shokën bëjar Ademovin. Në vazhdojnë në metleta, në që këto këtër atër, bujani nuk ditë me qitë beta, unë e di vësa është për humor. Gjithë janë hollë këtë një, për me folë përkëm dhe zetin, unë të shbetat po i la, se do në me një duetin. Ok, ok. Gjalli ka ditë linjen, jore më një që djetë të tjera, një do për këtë Thank you.
Oh,
Faleminderit. Atëherë, zoti general, mikrofoni është për ju. Hajde lezoj, me zahë. U sulmoti për së marë, e po flasë unë si pak hërë, dhe në gjishtin të cili do këmëtarë, e që ja fletën në filën zorë. Duke po lejmërimin që ka bënë Facebook, edhe në përmet Francëve të mi a përhapë shumë, isha sot të kosmetiku i Zdralës, zotin nga Hyrë Berati, të bënë mabet, aty më razilja pe Tiranët, edhe më tha, ti je për Zdralëni, pa. Të kam pa, tha, si je organizatori kësaj, pa. A mundë me kontaktu me ty, pa. Emrin, mas më kalëza, tha. Aja të bënë një liber për betat shkodrone dhe shpejt e promovon edhe më ngargoj mu të tyrë bashkë me ju, hëngshit me a ba promovin mas disa tiq por me që ju keni mramin unë nuk po adresojt për e pres mramin të uj edhe për e fusë edhe ju në aty edhe vetëm dy beta tha du me të thonë nga gjitha ta që kam bon beta 135 vjeqare e një kjo hal që mu më ka gjithë, e s'po dit me e dhe në dumë, e pës popullin me keje, me atë që mje pare ma shumë. Êshtë heti i molla syles, para 135 vjeqë. Edhe dyta i ose faltores, 800 vjetë prej ti hal, kur të ndelet, është ba populli fukara, kënë vo ujgun mërëvi delet, dere sa mesin vatha bagjan. Tjerat kemi lezu liber, tha, edhe të ngarkojnë ty të dyrë, tha, me mba përmovim. Në qëse të në të zotin e dyrë ju mëni, je i këtu në të përmovim. E që zbetat anë paran, në një këtu mërë buja në djali, ku në di ku shta ka thanë. Ky është zoti Isa Alibali. Ka folë para të jetë, këtë të përtafonë. E, këngëtari zoti, e mbaketi e kunë mi lezetit, me hita që të dheti, me baken e nëveri të ishi futë si kërëm shtetit. Atëherë këtë deshte meftu. Beta gjitë apo këngëtarë? Beta gjitë apo kantarë? Atëherë. Ollo agim, ollo agim, ollo agim. Dhe me të lanë me bua pushin. Me të kam special të përshpes kolegën të dhe shokën të pjetër në qyshë në zikëtive kam tari në gimolla se që i takon në gimolla s'ka ta alë të zohë plak në pojnën të shpilat në kështë më rambatisë a në prata prajnë mandja se më rash më do Se të jas më hosh nga bukuri e sa Mani, mani, shumë po ki që të gjami Se të jas më hosh nga bukuri e sa Thank you.
Osmo nga, lujo kote sa shqiptare, osmo nga. Osmone, osmone, osmo nga. Jala, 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 hajde marshala. Osmon, osmon, osmo nga. Jala, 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 hajde marshala. Të shijuar, ke bërtit, e di qaun du me t'diftu, të shmashtet, a ka mundësi unë me hungëru. Usu moti për se muar, e shkoj punën fijet penit, me që të dy jena kantarë. Ka herë dalim në kajtë të shenit. Në këtë bitë po lanë nëmë, në që këtu a kemë rodinin, shërqyrë se s'ke hi lëmë, se ke kemë të hangë rëgjinin. Unë i detu me fillu, edhe s'kam qefë tërtë me të nërturën, ti ki qefë për me kënu, shumë më mire për e shkurën. Në ke ju, më balancë, edhe lekës po të përshku, Më dojo me ba me këtë pak balans që të dy më kapë për mundë. Dikur unë kam kënë fmi, e në kofsht kam hongër pëshesh, ku atë është tri orë që qëtë pejta, pa nuk u të atu, qashtë të bu, kush vesh. I këtë bejt pa bënë halal, mirë tha, a i fërgja shurë. Uarë mërë bëdallë, a ke pa në kënë që ka lejburë. Komisioni e Emigracionit Socialist të kapitalist dhe me honë të... Gvalli! Lapsus! Me që beta me thonë drejten, ma mirë se gzimi di, me që e kam shok kameramanin, a ka mozi një fjollë më shi! Jena ndhivër, e kena kënë vërë, unë jam ba demokrat kohërën. Ta është kena të këthy të... ...qëtëri kata, dhe fletë lavdrimit për gjatë këtyre të aktivitetit që kemi ba gjatë gjithë vitit 2017, Agi Molla, jepet qëtëri katë, Bilbil i a hengur shkodron me motivacionin për kontributin e shuar në interpretimin e këngës popullore shkodrane dhe rujten me fanatizm të bajt a hengur për këshinën artistik dora vetë. Për këte, narkohet se Bajrami, simpatizanti i Bajmol i Agimolz. Agim, paraqitu të fsebi. Kemi dhe në Akim, Asebi, as i ngarkum, me misionin për dhënë që t'i gëtën Bilbilia hengë shkodran. A i në këtë pëshmëndish, a ti një falen me nese, që sot
ti shnet mërse pa qëmi. E jona bi agimi ta mërë të keqen. Halo dhe bom zhudi agim. Ka nej të lasë se pa qëmi me fillu me të ona. Se e di se me të andrejten ty jota pore të ona. E dyta. Beta Gjia, mëj mirë, i vitit 2017. Agim Rëdina, me motivacionin, për aktivitetin e palollën, për të rritur, zhvilluar e pasru me tej, traditën e bukur të betave shkodrane. Për këte është nga gu i mali Eduard Iboni! Zbejtat poja da e shoshnis po bëj hajgare ta diploma që e kujda a ka të dhejvler monetare dhe ne jeme gjithë mund arbet dhe këtë pejt po du me shmen e jemi a kolek a gjeni kohen mund i fjallë deshta me da thon të në bitëm i ko dol buja pse edhe këtë qup litër për shqyqyqë jam arguja. Jam duke nërë shumë bëjë gëzimi, edhe në këtë fushë është jam fort specialist, këtë kanë dhonë flitën lëvdrimit, kanë gjerë dhe në konën statist. E tësh fillë e loja, me të ndrejtën njëm për këllë, ma mirë me të mërë goja, se me kënë si ti të apallë. Tani flitë lëvdrimit, zotin Sajmir Dragu, me motivacionin aktivisti shuar në të gjitha aktivitetet kulturore e artistike, për interpretimin e këngës, betave dhe instrumentit të tarabukut. Largohet zotit Xhelel Halili. Pa një gjama lumë bëjari, ti qa desha me diftu. Edhe me lezu mua letra, se unë du me fillu me knu. Qesë dhe i betë, e me këtë besë pa du me të hy, ke pa këtërim se s'ka shumë pa dhe dy. Zotin dhe lëshim dyni, me motivacionin gjithmoni gatshëm për filmimin me mjeshtri e profesionalizm të lartë, të gjitha aktivitete artistike që filluar në kolektivin e tregut Zdales. Patasjes i këtë bet, e patasjes si zaktrimit, një të letra jetë në do si Enver Hoxha në fletë të avdrimit. Zotit Agroni Sufi, me motivacionin, zuri vendin e parë si kërëzimtari me mirë në spektaklin Beta Shkodrane Show dhe ka nërin të marë fletin lëftërimit nga ishë komisër, komandantit divizionit Shkodrës, zotin Flamur Muqa. Përshëndetje. Je zëti mërë agim, e përkong je harush, unë i marua punë të mija, të është vazhdo me këto kërdush. Me shumë kanëtare unë kam pënu, me njenën kam rrasë e vda, ullu të shtënë bëna të rrë me shokë, e betë më qitë ma. Je dhe e thonë shumë brej shenit, edhe tin ti që ke i hekë, ti ke mëtë atër të avdrimit, më mirë bëne atër nërbrekë. Masi djathën e o shumë, e më shumë unë për qënë shlina, ka marburë ullën bëndë, se të shihur fëtë marina. Oh, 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 oh
Thank you.
kanë jetën rrallë e vajtjenës. Goja. Oh,
se Najlepša tika, ne gutam ja nikad Moj son u solice Najlepša tika, ne gutam ja nikad Moj son u solice Oni meni.